Në mungesë të prokurorit të shtetit është tyrë seanca gjyqësore kundër Enver Bajramit, ish antarit të lëvizjes vetëvendosje. Ai akuzohet se më 24 shkurt të këtij viti ka hedhur gaz lociellës në ambient të mbyllur gjatë procesit të zgjedhjeve të brendshme të lëvizjes vetëvendosje në Ferizaj. Bajrami, i cili ishte prezent në sallën e gjykatës themelore në Ferizaj, thot se veprimi i tij ishte për të shfaqur pakënaqësinë me zhvillimet në partinë e deridjeshme të tij. Më jam akuzuar për përdorim të gazit lociellës në këshillin e qendrës lëvizje vetëvendosje në Ferizaj. Pse keni përdorur gazin? Po, kam shfaqur edhe më herët para mediumeve për shkak të pakënaqësive dhe për shkak jam rënë ndesh jo me ligjin, por jam rënë ndesh me diktaturën e brendshme brenda lëvizje vetëvendosje. Me instalimin e paranojës diktatoriale kohëve të fundit, sidomos viteve të fundit. Veprimin e tij Bajrami e konsideron të ligjshëm dhe në vit të njëjtë me praktikën që lëvizja vetëvendosje e mbante në veprimet dhe manifestimet e saj. Unë bëra veprimet që deri atëherë ishin legjitime të përligjura në lëvizje vetëvendosje, mjetet dhe metodat ishin praktikë dhe edukimi lëvizjes me të cilat unë kujtoj që deri në atë moment kam qenë kontribues. Prej vitit 2010 në lëvizje vetëvendosje, mendoj që jam në grupin aktivistëve më aktiv në qendër, por ja që logjika dhe mentaliteti diktatorial i instaluar bëri të veten që nuk mbeti tjetër formë e veprimit dhe manifestimit për të shfaqur pjesën ose anën e brendshme të lëvizjes, të cilën opinioni publik nuk din sa duhet mendoj. Thonë që jo, ky veprim juaj ka qenë i legjitim, e thatë kështu? I legjitim edhe i legjitim sipas edukimit dhe praktikës që lëvizja mbante në veprimet dhe manifestimet e saj. Absolutisht që jam i pafajshëm dhe ndonë se akuza më ngrit, më bënd të pandehur, unë plotësisht një i papandehur, sepse unë jam rënë ndesh me logjikën e veprimit të brendshëm të lëvizjes vetëvendosje për ku edhe kam marrë një ndeshkim. Në zgjedhjet e vitit 2018, Enver Bajrami ishte kandidat për të drejtuar vetëvendosje në Ferizaj, kur edhe u përjashtua nga partia për shkak të hedhjes së gazit lociellës. Seanca gjyqësore radhës së ndajti është caktuar të mbahet më 20 qershor.